Mirëmëngjes njerëz. Sot vazhdojmë një video tre. Un jam Diorti. Un jam Doronte. Ju jeni te çaneli Didi Dori. Sot vazhdojmë një super video. E kena një udhtim. Kena me shku në Turqi. Në pushim. Edhe njerëz që tash ne jena bogate, edhe pak nisme. Edhe që tu i kena ndrejt kufirat, që tash ju kalzoj. Që kë është i Dorantit, që kjo është i jemi, i mamit edhe i babit. Edhe që shtu. Tash edhe pak nisme edhe ju marë kur qkojmë në aeroport, që jemi në aeroport. Njerëz, që tash jena në aeroport edhe jena të shku taj gejti edhe milon kufirat edhe që jemi. Dollum edhe që tash jena të shku me marrë kufirat. Shihemi. E kryetëm edhe kontrollin e pasaportave që tash për shkojmë me marrë kufirat. Njerës jam që tash me kufirin edhe jena të shkue të kombi për me shku të hotel. Njerës jena njësë. Edhe që shku. Unë farë se ku marrë kur i kena marrë kufirat pak, po s'kojnë i një.
shifem me në hotel. Më rritëm të hoteli, edhe ju kalëzoj që tash pak këmë të. Njerës kina më rritë e hoteli, edhe që tash edhe pak e mbyllim video, ka me pas edhe video tjera, por kjo është veç një vlog që kina uftu këtu. Kina me pas edhe shumë vloga tjerë, edhe jena me një pamje super që tash ju kalëzoj. Edhe këto të hotelit. Edhe ardhush. Mërës që kjo është video, nëse ka përqyë, bërni në like, nëse që ka përqyë, dislike, nëse lëni klik, subscribe edhe me dhe zilin. Shihemi me një video të radhës.